Një shtetas ka rënë nga ura në fshatin Sheqeras dhe më pas është dëmtuar, sipas burimeve nga policia lokale. Mësohet se në momentin e aksidentit, shtetasi drejtonte një biçikletë në gjendje të dehur, në momentin që ka rënë nga ura e fshatit rreth 10 km nga qyteti Maliqit. Menjëherë pas kësaj ngjarje, ai është transportuar nga banorët e zonës në spitalin e Korçës, nga ku mësohet se ka marrë dëmtime të shumta në trup dhe në kokë. Burimet nga spitali bëjnë të ditur se shtetasi fatmirësisht ndodhet jashtë rrezikut për jetën.